Pa da kënaqësi të pres komisionerën për punët e brendshme të Bashkimit Evropian. Në një kohë sfida shtjerë zakonshme për Bashkimin Evropian dhe për Shqiprinë, e njoha atë me planin ton për luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, që janë dy pengesat kryesore se pse Shqipëria ka ngecur në vend numëro sa i përket antarësimit dhe procesit të hapjes së negociatave. Në veçantia njoha me planin ton antimafia dhe vullnetin politik për ta zbatuar atë pas zgjedhjeve të 25 prillit. Me komisionerin për punën e brendshme të Bashkimit Evropian, kam bashkëpunuar ngushtësisht kur hoqëm vizat për qytetarët shqiptarë. Dhe kujtuam se si bashkëpunimi atëhershëm, pra kushtet që quan tek reformat dhe reformat që quan tek të mirat që gëzojnë sot shqiptarët, pasaportat biometrike, kartat e identitetit, digitalizimi i sistemit kufitar, solën diçka të paimagjinueshme para 11 vjetësh, që shqiptarët lëvizin pa viza në Bashkimin Evropian. Tani është detyra e qeverisë që do të dalë pas 25 prillit dhe vullneti im politik që ta drejtoj atë qeveri drejt përmbushjes së kushteve për të hapur negociatat në mënyrë që Shqipëria dhe shqiptarët të përfitojnë të tjera të mira materiale dhe jo materiale që do të vinë nga procesi i integrimit evropian të vendit. Angazhimi për të përmbushur këto kushte do të sjellë një përmirësim real në jetën e shqiptarëve. Do të sjellë një përmirësim real në kuptimin e financimeve që do të përfitojnë fermerët shqiptarë, biznesi i vogël dhe i mesëm, në kuptimin e financimeve që do të përfitojë rinia shqiptare, universitetet, në kuptimin e klimës biznesit që do të përmirësohet dhe besimit që do të kenë investitorët europianë, që t'i hapin këto vende pune këtu në Shqipëri, me paga dinjitoze, të niveleve të larta, do të thoja sot pothuajse jo ekzistuese në Shqipëri. Dhe kjo në vetvete, çfarë do të krijonte? Premisat që ne të ndalim plagën e emigracionit masiv dhe rinia shqiptare të gëzoj edhe atë që kemi arritur para 10 vjetësh, lëvizin e lirë në Europë, por edhe mundësinë që të punësohet me paga dinjitose në vendin e vetë. Standard jetese, mirëqenje, punësim për rinin shqiptare dhe lëvizin e Europë ta ketë në funksion të lirisë lëvizjes, të dinjitetit, të vizitave të afërmit tanë, të kënaqësisë për të lëvizur si qytetar të lirë të kontinentit dhe jo si një arratisje nga koka këmbët prej një realiteti siç është ky sotmi. Në këtë kuadër mora edhe angazhimin e komisionerës për punëve të brendshme për të vazhduar për të ndihmuar Shqipërinë, ku pa diskutim ajo që do të bëjë ndryshimin është vullneti politik. 25 prilli do jetë dita ku shqiptarët do të kenë një vullnet të ri politik, me votën e tyre do të zgjedhin një vullnet të ri politik, jo atë që i kanë mbajtur 8 vjet në vend numëro, por vullnetin politik timin dhe të Partisë Demokratike dhe të koalicionit ton, që para 10 vjet është bëm të mundur heqin e vizave, para 10 vjet është bëm të mundur futin e vendit në NATO, dhe do të bëm të mundur të gjithë bashku që shqiptarët të gëzojnë benefitet e procesit të antarësimit në BE, ashtu se që gëzojnë edhe qytetarët e tjerë të rajonit. Dhe Basha, paktën në 7 vitet e fundit, sipas dhënave të mundëruara nga presidenca dhe instat, janë të paktën mbi 3800 shqiptarë që kanë vënë pasaportën në vendin tonë për një pasaportë europiane. Ndërkohë që mbi 260.000 apo 200.000 shqiptarë të tjerë kanë përfituar një pasaportë europiane pa heqë dorë nga jo e vendit tonë. Si mendoni se mund të ndalet ky eksod, në thonjë se nëse mund ta quajmë të tillë? Në cilë është plani juaj dhe shtimi i kërkesave nga Bashkimi Evropian? Çfarë garancie ka Partia Demokratike për zbatim? Kërkesat janë shtuar sepse Edi Rama ka dështuar të plotësoj kushtet minimale. Shqipëria ka ngecur sepse Edi Rama ka dështuar në çdo rrafsh. Shqipëria akoma gëzon frytet e heqjes së vizave sepse unë si ministri i brendshëm dhe si pjesë e qeverisë atëherë bëm të mundur plotësimin e këtyre kushteve. Cila është garancia? Vota e shqiptarëve me 25 prill për ndryshim është garancia që këto kushte do të plotësohen
dhe që shqiptarët do të përfitojnë. Mbështetje financiare, mbështetje politike, që do të mundësoj që këtu në vendin tonë të hapen vende pune me paga dinjitoze, që nuk do të detyrojnë bija dhe bitë e shqiptarëve të kërkojnë rrugën e mërgimit si rruga e vetme për arsimim apo për mirëqenje. Ne kemi një plan ekonomik i cili do të fuqizojë investimet. Ne kemi një plan për arsimin që do të bëjë mundur trajnimin profesional të rinisë shqiptare. Po të gjitha këto do të jenë një sukses i plot vetëm me zbatimin të planit ton në luftën kundër korrupsionit dhe krimit, sepse janë korrupsioni qeveritar i lidhur me krimin organizuar që ju ka vjedhur shqiptarëve 8 vite kohë, miliarda euro dhe ju ka mbyllur dyert e Europës. Duke dhënë fund këtyre dështimeve dhe njeriu që solli këto dështime, ky është investimi i shqiptarëve për veten e tyre, për familjet e tyre dhe përmes këtij investimi do të fitojë jo thjesht Partia Demokratike me 25 prill, po do të fitojnë shqiptare, do të fitojë Shqipëria, do të fitojë rinia shqiptare. Do të fitojnë Europën, do të fitojnë punësimin, do të fitojnë dinjitetin. Pa diskutim që emigracioni ka qenë dhe mbetet një realitet 30 vjeçar në Shqipëri. Por un kam bindjen e thellë se me një klim biznesi që do të hapë vendet reja pune, me përmirësimin cilësor të arsimimit shqiptar për rinin shqiptare që do të thotë vende pune të kualifikuara, me një sektor privat i cili ofron paga shumë më dinjitoze dhe më të larta, siç po ndodh me disa nga vendet e rajonit, të rinë shqiptar do të kenë të gjitha kushtet dhe motivimin dhe mundësit për të qëndruar këtu, për të jetuar këtu, për të gëzuar këtu bashkë dhe afër familjeve të tyre, afër shoqërisë të tyre, afër komunitetit të tyre, një realitet të ri ekonomik, që sjell punësim, sjell mirëqenie, sjell dinjitet. Faleminderit ju.